Lajmi mirë, shpëtohen të moshuarit që kaluan natën në tarracë. Bashkëshortja ime i ka pasur këmbët në ujë gjithë natën. Janë shpëtuar nga një gomone dy të moshuarit që kishin mbetur në çati pasi banesa ishte e pushtuar nga uji. Buri ka thënë se nuk është lajmëruar nga asnjë për t'i treguar që të ketë kujdes. Dy të moshuarit e kanë kaluar natën në tarracën e shtëpisë. Si moshuari tha se bashkëshortja e tij ka pasur këmbët në ujë gjithë natën. Kujtojmë se situata është përkeqësuar në jug të vendit, dalja nga shtrati i lumit Vjosa ka përmbytur shumë banesa.